Ambasadori i Gjermanisë në Prishtinë, Jörn Roth, ka reaguar për vendimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e pikës kufitare në Mirdar për mallra që futen nga Serbia. Në një postim në X, ambasadori Roth ka shkruar se ky vendim shënon hap të rëndësishëm drejt zhbllogimit të CEFTA-s. E mirëpres vendimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e pikës kufitare Mirdar për mallra që vijnë nga Serbia. Ky vendim shënon një hap të rëndësishëm drejt zhbllokimit të CEFTA-s. Ne do të mbështesim Kosovën për të siguruar plotësimin e nevojave të sigurisë dhe monitorimin e proceseve në pikën kufitare, shkruan ambasadori. Kryeministri Kurti një ditë më parë tregoi se qeveria ka ndërruar masën e sigurisë, nga kufizimi plot në kontroll të shtuar deri në sigurinë të skanerëve të avancuar. Sipas tij, masa kufizuese nuk ka qenë asnjëherë tregtare, por masë e sigurisë. Serbia reagoi pas vendimit duke thënë se është hequr tensioni që ka ekzistuar për kohë të gjatë. Sakaq Kurti ka thënë se pret nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian që të ndihmojnë Kosovën në sigurim të skanereve në kufi për të garantuar që mallrat që hyjnë prej Serbisë nuk përbëjnë rrezik për sigurinë.